Mami e vlejt do kishin çajt për golin tëm, edhe babi im do besoj se ishte shumë emocionuar, po është më i fortë dhe nuk e dalon. Dashura ime, mas ndeshjes rrinë këna nejtë pak bashkë, edhe puthe e golit mas ndeshjes e rrinë. Ky është Marash Kumbulla që pak ditë më parë shënoi golin e parë me Veronën. Është një prej të rinjve të kombëtares tek i cili trajneri i reja ka besim se do të jenë ardhmja e skuadrës kuqezi. Me thirrje trajneri i reja dhe nuk e prisë se normal kam vetëm 19 vjeç dhe ka shumë lejtarë të forta në rrët tem, nuk nëllë ishto të me ardhmën kombëtare që është 19 vjeç. Dhe Kumbulla pranoi me njëherë pasi kërkon të shkojë në gjurmët e heroj të ti, Lorik Canës. Më pëlqen gjermal Lorik Cana dhe gjitha të mërëjtës që kanë kanë këtu me këmëtarën. Me bani karesi ati është shumë e bukë për mua. Por si eshe vetë në fushën e lojët, Shkodrani 19 vjeqar, i rritur në Akademinë e Veronës. Jam një mërëjtë që ledzon aksioneve e tjerve mirë dhe fizikisht besë se jam nëllë mirë. Që tani në Serie A i ka patur eksperiencat e ti me lojtarët më të mirë të momentit. Messi për mua është më i mirë në botë, por kam luajtur edhe kundër Ronaldos. Unë besoj se Dybala ishte ai më i fortë që kam luajtur kundër. Shkon djathtë as majtë as e mërën topin si shumë mirë. Ka gjujtë, ka teknikë shumë të lartë. Kur ke lojtarë kundër kështu, është e vështirë ta majsh. Dëshiron të bëhet një mbrojtës si Chiellini, por nuk është tifoz i Juves. Milani është një ekipet më të mirë në botë dhe shpresoj një ditë të luaj. Marash Kumbulla është një prej lojtarëve të rinj më të talentuar në Itali. Pak kohë më parë, ai u kërkua edhe nga kombëtarja italiane.